atleta veterana Marinda Prega, ex-campeão na Vandi por 10 vidas radazi, chega em 1970 da peça, desde na vida em 1981, na disciplina de 400, 700 e 1500 de 3000 metros, família de veterinarista sai e canadouras. É que afilou na Cachuté Escola na Mesa Esportiva. Lá chega que a escola, cachar direito pista da Vandi da altura na Comtária, com o Gamar Vandanderi. Para disse Adidas, isto recordamento na Atletic, para garantir a mesma de Jata, esta espalha cidadária na área Beratit. Na prática, já de vitória de Lindes, é da Xili Bashkek e Corbinit, que aproposou a disca especial. Na Samasos Encas, para isto campeonan, a expressão da presidência, documento de escres, para te acordar as zonas prega em título de Neri. Aí oferece uma chance para ir na saída de Rússia Esportiva, com isto em tangajur familiarista. Shkova në shkollën e fizikulturës, ku që në krosin e parë të vjeshtës, që në shtator u bënë tetor, unë arrita të kaloj rekordmenën e Shqipërisë, Nermin Mullajin, dhe me një herë u afirmova në klubin sportiv Lokomotiva të Durrësit, me në sajt të trajnerit që ishte në atë kohë atje të shkolla e fizikulturës, Idris Qinari, dhe malla e mori klubi Lokomotiva me trajnerin e talentuar që bëri famë në Shqipëri, Halit Dapin, i palodhur, një burrë që më dedikoi gjithçka, orën e vona dhe të shpejta, ditën dhe natën e bëri për mua, luftoi, punoi me ato njohuritë e tia dhe më bëri mua që të jem rekordmen e kampione. Rekordmendja prega është vlerësuar si në Shqipëri, ashtu edhe jashtë vendit ku jena përfaqësoi me dinjitet. Vazhdova një vazh të gjatë stërvitje të pafund dhe në kampionatin evropian që u zhvillua në Athinë, në 76-ën u cilësoa një atletja më me perspektivë dhe më dhuruan një kupë personale kristali si atletja më me perspektivë në Ballkan, ku unë atje u klasifikova në vende të nderit. Djali i saj Evangel Mile është i njohur si futbollist ndërvitë në disa ekipe të vendit, madje edhe jashtë. Ai tregon për kontributin e nënës në edukimin sportiv të tij dhe se sot është mësues në shkollën nga ku filloi karrierën sportive ama. Jam munduar shumë të ecin në hapat e tyre, po ka qenë shumë e vështirë, sepse nëna ime dhe babai kanë arritur rezultate shumë të larta. Sidomos nëna ime kampione Ballkanit, mjeshtër sporti, që të dy i kam mjeshtër sporti. Por falë zotit, unë më mundova, kam luetur shumë vite sport, kam krijuar një imazh pozitiv në ambientin sportiv dhe kjo ka shumë rëndësi dhe po e vazhdoj tani si punën si trajner me moshat dhe në shkollën sportive aty ku ka dalë nëna ime. Në maratonën ballkanike të zhvilluar në qytetin e Durrësit, për herë të parë në vitin 2014, atletja veterane Marinda Prega është nderuar me diplomë nderi.